Po komuna, pse sa ardhë, me na thonë, ju jeni tu maru shpijen në tokë të huj. Kur s'na ka prunë letër, na prej 2000 jem. Po me ardhë sot me ardhë me thonë, që ka që ka çmimin toka. O po blene tokën, o lera në venin. Edhe kallaj, o. Pse na duhet me luftu me shtetuna? As, qysh? Komuna po që është pronë komunale. Po, jo, unë, a i fotografut, son pronë komunale. Mujt me gjetë një vendim komuna, që janë pronë e komunës, në shfrytëzim e ka komuna. Na këna mujt me bo dallavere, me shku në Serbi, e me na përkthy e me bo foqe të zeza, po na si na shkun ato. Na veç këna nxjerr me ditë, se këta na kanë mashtru që ne kanë shit. Që kua, që urbanistët ku i kanë maru. E të shkojnë, e të shkojnë e ta morrin pronojnë, që jau ke shit tokën. Hajde siguroja vend banimin për shembull. Se na si jemi uzurpatorë. Pronë e shtetit, e ka një që ka ble që 50 vjetë se ka përkthy tokën. A është rrezik edhe shtëpia ju për O, po, jo, për të rrugës, o, nuk ka në rrezik shtëpia. Që për në rrezik që janë këtu, që ka hinja i pronori me banes, i ka thirrë komuna, ka kanë ko, ju pas kanë thonë dje, si ja këna qu për paralajmëro, mos të ju morë një vendim për legalizim të ujin. A mendon që është dashtë komuna me ju vizitu edhe pronarët e shtëpisë? Me A qenë duft, na i na shku s'e ndalë. A duft me orë, na gjeni jem, na si jem kaf me vraua, me hongër, asi, a duft me orë. Kur nuk solidarizohesh ti me mu, shka më vynë mu jeta aty, asi, a ja duft me orë. Kryetari se ka rrëzu. Mafia ka rrëzu këto. Qaj që ja orë dhe ka qitë tokën mi veti, para një viti, vi shpijen ju, tokën e ka qitë mi veti, a i ka shtipë në ashtë e asi. Shkoni kështu në rrugën. Reka ka, rrugën shumë për të reke. E së shem, uj ka hecë e nuk ka shem. Ata e shtin bagera, Allah, edhe e bon qitë halë. Aja punë e ty, no?